Ky segment u mundësua pjesërisht nga Ecoland. Miqtë të pasqyrës shqiptare, të gjatë jeta dhe mirë se u gjeta në hapësirën tonë në stacionin Omni 1 në Toronto, si dhe në Albania Culture TV në New York. Për disa arsye burokratike, transmetimi i emisionit tonë në RTS3 për këtë sezon, siç mund ta keni vënë re, ende nuk ka filluar, por besojmë se edhe atje do të na shikoni së shpejti pra në javët e ardhme. Edhe sot, njësoj si të dielën e kaluar, do të vazhdojmë të transmetojmë materiale të xhiruara në Shqipëri nga ekipi ynë i Torontos. Për këtë, episodin e kemi ndarë në dy pjesë. Në pjesën e parë do t'ju sjellim një reportazh nga Elbasani që i kushtohet Muzeut Etnografik të qytetit dhe përpjekjeve që bëhen atje për ta pasuruar dhe promovuar këtë perlë të vogël, gati të harruar elbasanase. Dërsa në pjesën e dytë, një speciale kushtuar Teatrit Kombëtar dhe përpjekjeve që një grup artistësh dhe qytetarësh po bëjnë për ta mbrojtur atë nga shkatrimi i planifikuar prej qeverisë shqiptare. Por në fillim le të ndjekim njoftimet për festat në komunitet me rastin e 107 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Misioni shqiptar katolik Shën Nën Tereza njofton mbar komunitetin se ditën e shtunë më 23 nëntor do të organizohet një mbrëmje festive dhe argëtuese me rastin e 107 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Është i ftuar këngëtari i dashur i publikut Pëllum Vrinca, i shoqëruar nga mjeshtri në tastier Bek Gjelaj. Gjithashtu do të ketë edhe muzikë nga DJ Flori. Për bileta telefononi njërin nga numrat që janë shfaqur në ekran. Çmimi për të rritur $85, ndërsa për fëmijë 45. Është përfshirë edhe darka. Mbrëmja do të bëhet në Capital Bank Center në Mississauga. Këngëtarët e mirënjohur Poni, Shkurte Feza dhe Gresa Beluli do të këndojnë në Toronto më 23 nëntor, ditën e shtunë, në mbrëmjen që organizon shoqata e bashkësisë shqiptaro-kanadeze me rastin e 107 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Siguroni bileta duke telefonuar njërin prej organizatorëve. Shoqërimi muzikor do të jetë nga maestro Gojard Kodra, gjithashtu do të ketë muzikë të përzgjedhur edhe nga DJ Andy Groove. Në çmim përfshihet edhe darka. Pra, ditën e shtunë më 23 nëntor në Chateau Le Jardin në Woodbridge, për një datë historike, tre këngëtare të mirënjohura: Poni, Shkurte Feza dhe Gresa Beluli. Shoqata Vatra në Toronto, Kanada, organizon koncert madhështor me rastin e 107 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, me datën 28 nëntor 2019 në orën 7, në këtë darkë sole me kushtuar pavarësisë së kombit do të ketë mysafir nga Shqipëria, Kosova dhe nga diaspora. Vatra si gjithmonë me plot dashuri jufton të merrni pjesë, të festojmë së bashku si vëllezër dhe motra. I ftuar special nga vendlindja vjen për ju Bilbili Veriu, këngëtari mirënjohur Pëllum Vrinca, i shoqëruar nga muzikanti Beku Gjelaj. Adresa: 1638 Amiku Road, Mississauga, Ontario. Për rezervime dhe informacione kontaktoni kryesinë e Vatrës në këto numra: 416-708-0286 dhe 647-680-0850. Është qelur këj muze? Muzeu qelur në 1986 si vit. Në 1982 dhe në 1985 në fundi i vitit ka qenë restauruar nga IMK-ja asaj kohë dhe pastaj u qelë si muze etnografik dhe që atyre nuk ka ndryshuar, ka qenë gjithmonë muze etnografik, nuk ka ndryshuar destinacion. Kjo është një shtëpi tradicionale e Elbasanit. Shtëpia originale në katin përdhes e ka përdorur si magazin. Ne për efekt vendi kemi vendosur dy dhoma dhe aty janë formuar këndet të ndryshme me zjet më të famshme të Elbasanit. Ndërkohë që në këtë kat ishin dhomat ku jetonin dhe këtu janë katër dhoma, kështu që kemi dy dhomën e burrave, dhomën e grave, dhomën e çiftit dhe dhomën e punës së vajzave. Kështu që gjithçka, gjithë objektet janë rreth këtyre dhomave, po.
Pra një farë mënyre këtu mëson për mënyrën se si ishë ndërtuar jeta në familje, por gjithashtu ka dhe objektet të tjera muzeale. Ku jemi këtu, Silva? Tu jemi ke dhoma e qiftit, ose si që quajmë ndryshe në dhoma e nusës. Dhe këtu, si që mund të shikoni, kemi dhe ekspozuar veshjen e gruas së Elbasanit, kostumin popullor. Si që shikoni, është i qëndisur i gjithë me fije ari dhe gjymysh, si e leku që është qëndisur me perla, me perlina, fije ari dhe pjesa e qervës. Është një nga objektet më të bukura që ne kemi, me siguri 100 ca vjeçar. Atëherë këtu ne kemi bërë këndin e veshjeve të grave, që janë të ndryshme. Këtu kemi një sako, quhet sako, është një si xhaket, po. Edhe përdor e qëndisur e gjithë me fije ari dhe përdoren nga gratë në qytetin Elbasanit. Nuk po vazhdoj radhën. Ajo aty në mes është xhybja dhe ajo është e gjithë e qëndisur me fije ari dhe përdoren gjithmonë nga ishte pjesë e veshjes, pjesë e kostumit që pam, kostumit gruas vendosë sipër. Kostumit të robes shqiptarë që përdornin gratë e qytetit Elbasanit, ndërkohë që veshjet e tjera gjithmonë ngrash, por janë të krahinave për rreth. Të dhoma e punës së vajzave. Vajzat në një moshë, nga mosha 12 deri 14 vjeç, pritet për shumë kohë përpara, nuk dilin më të loznin në rrugë me shoqjet e tyre, por mbylleshin në shtëpi dhe mendonin për përgatitjen e pajës. Ky është te zgjau i mundafshit, ku bësh një pjesë e mirë e robeve të pajës, sepse thuhej që në Elbasan çdo familje kishte nga një pejmani që bënin rritjen e krimbit të mundafshit dhe ishin gratë në shtëpi ato që merreshin me prodhimin e fijes, se si bëhej fija e mundafshit, që është normale që një pjesë e mirë e robeve, si e grave dhe e burrave, ishin prej mundafshit. Kështu që këtë mund ta shikoni, të dëshmohet vetë nga robet. Dhe vajzat punonin një dhomë të tillë, bashkë me ndihmën pastaj e mamave, motrave apo e familjarëve, gjithmonë gra. Tu jemi në? Tu jemi te dhoma e grave. Kur vinte një mik në shtëpi, që ishte një familjar i largët, sepse çdo ditë burrat dhe gratë rrinin bashkë, por kur vinte një mik i një familjar apo një mik i largët, atëherë qëndronin veç. Kjo është dhoma e grave, do shikojmë më vonë dhomën e burrave. Një gjë këtu është mangalli, djepi normalisht, sepse nënat mbanin foshnjët, dhe tavani, që është një tavan shumë i dekoruar dhe shumë i bukur, është marrë nga shtëpia e Lefnosit, nuk ka qenë shtëpisë origjinale. Është instaluar këtu? Po, është instaluar këtu në momentin që u bë restaurimi para se të hapej muzeu. Po këtu? Këto janë dollapet, atëherë ishin për plaçkat më të mëdhaja, për jorganët, për sepetet ishin për rrobat. Ka pjesë të restauruara, ka pjesë që janë origjinale, kjo është normale, sidomos për shkak të kjo pjesa sipër me derës. Kjo duket si dhoma e burrave apo jo? Kjo është dhoma e burrave. Tavani është original, kuptohet që ka pjesë që janë të restauruara, pjesë tjera që kanë qenë konservuar mirë. Ndërkohë që dhe pikturat murale janë originale të shtëpisë, ka pasur më shumë, siç mund dhe të kuptohet,
Por pjesa tjetër nuk ka qenë mbajtur mirë dhe kanë lyer me gëlqere. Në këto dritarzet ose këto... Ato janë dollape, po ato janë dollape të vogla muri dhe përdoreshin për të vendosur sende më të vogla, ndryshe nga dollapet e mëdhenj. Edhe këtu kemi dy lloj mangallësh, sofra, që... O gjaku ka qenë funksional? Po. O gjaku ka qenë funksional dhe për dhomat që nuk kishin o gjak, atëherë përdoreshin mangallët. Atëherë kjo duhet të jetë dhoma e zejtarisë apo jo? Është një nga dhomat që ne kemi dedikuar zejtarisë. Ne i quajmë dhoma e punimit të leshit dhe qendistaria deri në shekullin e 20. Ky për shembull quhet dredha leshës ose tezgjau vertikal, si e quajmë ne ndryshe, në Elbasan dhe zonën përreth Elbasanit. Ka punuar vetëm me leshin, punonte vetëm leshin e dhis, prodhonte më shumë një lloj materiali që duhet ishte rezistent. Si për shembull çantat që i vendoseshin kafshëve, që duhet të mbusheshin me drithra etj. Dhe duhet ishin rezistente, rripat që për t'i lidhur ato, ndërkohë prodhonte edhe çullajt do t'i shikojmë më vonë, është pjesë e mullirit të vajit, ku vendoseshin ullint për t'u presuar, dhe gjithçka duhet ishte shumë rezistente. Dhe pastaj tezgjau horizontal, është tezgjau horizontal këtu. Është një tezgjau që gjendet akoma dhe punohet akoma nga njerëzit. Kush janë tërzit? Trezit bashkë me kazasët ishin personat që merreshin me anën e robeve që i qëndisnin, që i prisnin e tjerë. Por një gjë interesante për Elbasanin është që ishin burra. Gratë bënin, do të thënë merreshin me fijen e mundafshit e tjerë, kurse burrat ishin ato që ishin profesionistët, kishin dyqane dhe punonin në dyqane. Këtu përballë nesh është këndi i enëve të bakrit. Një pjesë e mirë, domethënë këto janë të gjithë enët e bakrit që përdoreshin nga një familje. Kështu që ato të mëdha përdoreshin gjatë festave, si për shembull dy tepsitë për pjekjen e ëmbëlsirave. Për pjekjen, po, sepse një pjesë e mirë e recetave piqeshin në furrë. Kështu që në furrën me dru, domethënë tek furxhiu i lagjes. Si shikohet, të gjithë janë me bakër dhe pjesa poshtë për shembull që ka një ngjyrë tjetër janë të kallajisura. Por është po janë edhe sahanët lart, janë gjithë për bakrit. Kështu ishte më përpara tradita që të përdoreshin enët e bakrit. Elbasani ka qenë shumë i njohur për dekorimin e armëve. Këtu armët vinin të çmontuara, montoheshin dhe argjendarët përveç zbukurimeve, stolive etj. Bënin dhe dekorimin e armëve, me argjend. Afrohemi me argjend dhe shpeshherë përdornin dhe stilin e filigranës, nëse mund ta quajmë kështu, në dekorimin e armëve. Më bëri përshtypje ky këndi me dokumenta, shoh dhe fotografi të Yusuf Mizyrit, çfarë është kjo? Është këndi i Yusuf Mizyrit. Të gjitha këto dokumentacione i më para, domethënë se të ekspozoheshin, ishte gjithmonë pjesë e arkivit të muzeut dhe kemi vendosur që të ekspozojmë që edhe vizitorët tanë, po sidomos elbasanësit, ta shijojnë. Kështu që këtu janë përveç telegrameve, teksteve të këngëve, letër njoftimi i tij, lajmërimi për vdekjen e tij, një foto dhe ka dhe objekte që i ka pasur vet, gota, pjata, luga, cigarishtja, kutia me duhan dhe cigare që janë të tij. Ndërkohë që është dhe jakuca me dekorimin. Çfarë është jakuca, të lutem? Jakuca është kjo si tip xhakete, si mund ta quajmë kështu? Jakuca e quhej. Edhe është aty origjinale me dekorimin dhe këtu është diçka interesante, ky është një dokument ku japin gradën dervish. Është i firmosur
Është dhe është dokumenti origjinal. Ka qenë Bektashi, sot më. Po. Edhe një pjesë të këngëve të tij kanë qenë këngë fetare pikërisht të sektit Bektashi. Po këto telegrame nga kush vinë ose telegramet janë nga më të ndryshme, ishin urime për ditëlindjet, për shembull në mosha të ndryshme, nga dhurues, nga njerëz, domethënë me pushtet në atë kohë. Në lidhje me vizitorët, çfarë mund të më thoni, cili është publiku që vjen dhe viziton këtë muze? Atëherë, publiku më i madh janë nxënësit e shkollave, sidomos sepse deri në klasën e 5 ato e kanë në program, kështu që vijnë dhe kalojnë gjithmonë një orë mësimi këtu. Pastaj ne po mundohemi që me mbështetje të bashkisë po bëjmë sa më shumë aktivitete, që dhe aktivitetet janë gjithmonë me që është në bashkëpuni me nxënësit të një klase, të një shkolle të ndryshme. Vizitor, pastaj turistët janë më shumë në periudhën e sezonit veror. Dhe ndryshe nga më parë, tani muzeu ofron dhe një guid në anglisht, në italisht dhe në spanjisht, përveç asaj në shqip, që kjo është diçka plus. Dhe po mundohemi për ta promovuar muzeun, po mundohemi që mos zbatojmë rregullin e grupit, por për çdo person që vjen, megjithëse bileta është një çmim simbolik, ta bëjmë. Çmimi është 100 lekë të reja për person, kurse për studentët është 50 lekë të reja. Kemi parë që këtu edhe këngëtar të ndryshëm vinë dhe realizojnë videoklipe. Po, kjo është e vërtetë, është një ambient që pëlqehet, domethënë, dhe po, është e vërtetë që vijnë, domethënë, dhe kërkojnë që për 2-3 orë të bëjnë videoklipet e tyre. Si qytetar i Elbasanit, të them të drejtën, unë e pata pak të vështirë të orientohesha në qytet me makinë kësaj radhe, por më në fund arrita të vi deri këtu dhe shikoj që janë të rralla, në mos është vetëm ndërtesë kjo e tillë e kësaj periudhe në Elbasan. Si mendoni? Është e vetmja ndërtesë akoma e mbajtur mirë. Ndërtesa të tilla ka akoma në kala, por që nuk janë mbajtur, nuk janë mirë mbajtur. Duke qenë muze etnografik ky joni, kuptohet që i kemi dhënë gjithmonë rëndësi edhe gjithmonë jemi munduar që ta mbajmë dhe ta ruajmë sa më mirë të jetë mundur. A ka politika nga ana e muzeut dhe bashkisë që bashkëqeverisë këtë muze për të tërhequr edhe fonde të tjera, veshje të tjera, si bashkëpunohet me qytetarët për ta pasuruar pra këtë muze? Atëherë muzeumi që kur është hapur, burim i për objektet gjithmonë kanë qenë dhurime dhe blerje. Tani po mundohemi gjithmonë me mbështetjen e bashkisë, kemi disa projekte për vitin e ardhshëm, duam që ta pasurojmë dhe me kostume të tjera, për burra dhe për gra, të krahinave të tjera. Por bashkia gjithmonë na ka mbështetur dhe do të na mbështesë. Me fjalën na kanë dhënë fjalën që do ta mbështesë. Tani të shikojmë se si do çfarë do ndodhe në një të ardhme. Po kjo ftesë për shkakun për të bashkëpunuar, për të dhuruar në muze vlen edhe për shqiptarët e Kanadas, edhe atje ka shumë qytetar me origjinë elbasane. Do t'i drejtoheshit atyre me një thirrje të veçantë? Kjo vlen për të gjithë qytetarët, po është diçka që, domethënë, dihet, vetëm se është një praktikë që tani vitet e fundit ka humbur. Kështu që mua do m'pëlqente pse jo shqiptarët kudo që ndodhen, nëse kanë diçka dhe mendojnë që kanë diçka për të dhuruar që të jetë pjesë e muzeut, pse jo. Icon Builders Incorporated është një kompani ndërtimi e fokusuar në projekte të ndryshme tregtare dhe banimi. Kompania është në kërkim të një punëtori ndërtimi të zellshëm për të mbikëqyrur dhe menaxhuar një gamë të gjerë parimesh. Kandidati duhet të jetë i organizuar dhe të ketë aftësi të mira për menaxhimin e kohës, si dhe shumë i aftë të kryejë vetë riparimet e përgjithshme. Të interesuarit që kanë përvojë të gjatë në këtë fushë janë të lutur të dërgojnë një CV në adresën e emailit info@iconbuilders.ca. Futbolli është pasioni i fëmijëve tuaj? Dëshironi të stërvitni ata me profesionist? Përgati një viti, Akademia e parë shqiptare e futbollit në Greater Toronto Area, Black Eagles Soccer Academy, stërvit fëmijë në ndritimin e ish futbollistëve të kombëtarës shqiptare.
bëhuni pjesë e shqiponjave shqiptare. Çmimet fillojnë nga $99. Në dy javët e para të tetorit, ekipi i xhirimit të pasqyrës shqiptare ishte i pranishëm gjatë protestave në mbrojtje të teatrove kombëtare të organizuara nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Për gati 20 muajsh në këtë vend po mbahet protesta më afatgjatë e këtyre 29 viteve pluralizëm politik. Kauza është sa e qartë dhe e thjeshtë, po aq edhe e fuqishme dhe e drejtë. Ti thuhet ndal dorës së pushtetit që kërkon të prish një kompleks historik për t'i dhënë një privati të drejtën të ndërtojë ndërtesa shumëkaqe. Aleanca është e bindur se e kështu po shkatërrohet një pjesë e trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore shqiptare dhe nga ana tjetër po grabitet një pjesë e pasurisë kombëtare duke në përkëmbur ligjet e vendit, rregullat e tregut dhe të tenderimit publik. Në këtë segment do t'ju sjellim bisedat me tre protestues. Dy prej tyre janë edhe antarë të Aleancës, regjizori Robert Budina si dhe arkitekti Astrid Seranaj, njeriu që për herë të parë me argumente hodhi poshtë pretendimet se teatri është një ndërtesë e amortizuar tërësisht dhe në rrezik shembjeje. Personi i tretë është zonja Adriana Çipi, shqiptaro-kanadeze, e cila gjatë muajve të fundit ka shpenzuar mjaft kohë në përkraje të Aleancës. Atyre i ka ngel çengeli në fyt dhe nuk din si të veprojnë. Tashmë, ata janë futur në çark, sepse sensibilizimin ndaj kësaj çështje është rritur shumë dhe ata po e vazhdojnë vetëm për rëndomtësi, këtë që duhet ta çojnë deri në fund, dhe nëse dikur ishte po themi interesi, tashmë interesi ka rënë, për mua ka ngelur vetëm interesi politik. Kryeministri nuk do të humbi, do të gjejë një mënyrë qoftë edhe të shkëputet nga teatri kombëtar, por do të gjejë një mënyrë që të mos marrë kosto politike. Nuk e di. Mesazhe për këtë apo e ndjeni këtu në ajër? Jo, po do të bëj një analizë shumë thjeshtë, është personale. Që mbas ditës që këtu erdhi vajza Ismail Kadares, që nga ajo ditë kryeministri nuk ka nxjerrë më asnjë as nga këta mbështetësit e vet që ky aktor është me mua, që atë ditë ai ka heshtur. Citimet jashtë kontekstit që bën ai herë pas. Që nxjerrën herë mbas here emra të ndryshëm aktorësh, thotë ky ka thënë këtë, i nxjerr edhe nga kohë të kaluara dhe bën sikur është tani, që nga ajo ditë ai ka stopuar. Kryetari i bashkisë nuk e përmend më teatrin, domethënë kjo është një humbje dhe ata, unë jam shumë i bindur që po gjejnë mënyrën se si do dalim nga kjo, sepse kanë politikisht, domethënë kjo është për mua, në këtë situatë jemi ne, por ne nuk duhet i lëmë, duhet i godasim që ata të prononcohen e të marrin kosto. Ata duhet marrin kosto, jo vetëm politike, po dhe shoqërore dhe dëme morale të jashtëzakonshme që na kanë shkaktuar, sepse nëse ne këtë energji do ta kishim hedhur për të ndërtuar, për të bërë shfaqje, Shqipëria do ishte shumë larg. Këta njerëz nuk lënë punosh. Unë jam emigrante në Kanada, jam qytetare kanadese, ndërkohë vazhdoj dhe do mbetem gjithë jetën time qytetare shqiptare. Ajo nuk ka përndryshuar kurrë, por vish pesh në Shqipëri, kam familje në Shqipëri. Dy vitet e fundit kam punuar në Europë dhe kam qenë shumë shpesh e pranishme në Shqipëri dhe që ka filluar lëvizja e teatrit, më ka qelluar që të jem këtu për kohë edhe më të gjata. Cila është ndihmesa juaj në këtë kaos, konkretisht? Një mbështetje morale. Thënë kjo është ajo që ka nevojë teatri nga ne. Atë që ndjejmë ne, atë irritimin, do ta them që është irritim e vërtet që ky monument kulture që ka kaq shumë histori, që ka një arkitekturë të përsosur, që është tek e fundit një pasuri e jona kombëtare, të rënohet për disa qëllime spekulative. Padyshim se një projekt që synon të sjellë asgjë të re në kulturën tonë dhe përkundrazi e rënon atë, është bëhet për interesa të caktuara. Nuk ka rrugë, nuk ka mendim tjetër për këtë. Çfarë bëhet këtu praktikisht? Këta njerëz që protestojnë, si protestojnë, ju vetë çfarë bëni këtu kur vini? Me atë njohurin që kam unë, sepse unë nuk jetoj në Shqipëri, unë jam këtu tani, po bëj 2 muaj e ca që jam këtu, dhe kur vi nga një muaj, nga një muaj gjysmë, 2 muaj, por ajo që unë kam parë është që njerëzit vinin të paktën regullisht për protest, dhe për para dhe pas protestës kishte takime në teatr. Që pas asaj që ndodhi në 24 korrik, njerëzit vinë këtu dhe janë 24 orë. Dhe rinë edhe natën, bëjnë dejurn. Është organizuar me një uri që kam unë nuk kam qënë dejurn natë, po kam qënë dejurn dite, her pasere, kur më ka rënë mundësia dhe mua. Njerëzit vinë në mënyrë krejtë spontane,
përveç atyre që janë antar të aleancës dhe janë të organizuar me njëri tjetrin në baza vullnetare për këtë që bëjnë, por qytetarët e Tiranës, njerëz të zakonshëm që dalin për të bërë punët e tyre dhe ndalojnë të teatri dhe kalojnë 2 orë, 3 orë, 4 orë sipas mundësive të tyre. Qofse janë 20 veta, thonë, "Okay, po vi pak më vonë." Qofse janë 5 veta, rrin, sepse ideja është që të ketë gjithmonë prezencë qytetare në teatr dhe është komplet mbi baza vullnetare. Nëse kanë frikë ata, pse e shohin të domosdoshme praninë e tyre në teatr? Ka më paradoks të madh që e ruajnë teatrin nga shteti, e ruajnë nga qeveria, është populli, janë qytetarët e Tiranës, ata jo të Tiranës, janë të gjithë Shqipërisë, sepse këtu vijnë nga rrethet me ditë të caktuara. Kur ju bie rruga në Tiranë ose nisen qëllimisht që të vinë në Tiranë, që të vinë në teatri dhe të shpenzojnë disa orë të teatri, që të shprehin për krajin e tyre. Dhe është e paimagjinueshme që këto përpjekje që bëjnë, e bëjnë për ta mbrojtur teatrin nga qeveria. Se çfarë mund të bëjë qeveria këtu? Qeveria mund bëjë ato që bëri, ato që nisi të bënte me 24 korrik. Unë kam mbritur në Tiranë në orët e para të mëngjesit, në 24 korriku, të arrita në shtëpi nga ora 1:30 pas mesnatë dhe të nesme në mëngjes dëgjova që policia është teatri, ka rrethuar teatrin. Dhe unë nis familjari im parë, unë nisi vlla i parë, ishte në rrugës për në teatr, dhe pasti unë nisa unë, dhe kur vi këtu gjej që policia kishte rrethuar teatrin, godinën kryesore nuk lejonte që të futeshin brenda njerëzit. Kishin ardhur punonjësit sipas tyre të teatrit dhe po merrnin materiale. Dhe aleanca dhe gjithë qytetarët e Tiranës që vinin këtu rregullisht, kishte një sinjalizim që ata të fillonin ta zbrazdin teatrin. Dhe në qofse zbrazet teatri, në qofse nuk është më funksional, është shumë e lehtë që ta shëmbësh. Që është një godinë, një karakatin, sistemin e që shpia e bërshatisur bie ose prishet, po ashtu edhe me teatrin. Dhe synimi ishte që të mos linin që të hiqeshin materialet e teatrit, që të mos linin të shkatrojë brendia e teatrit. Por duke mos ditur se përse ka ardhur policia dhe përse ka ardhur ai personeli që është futur brenda dhe çfarë po bëjnë, këtu filloi konflikti me atë që informacionin që di unë, nuk kam qenë prezant kur ndodhi kjo, unë kam ardhur më pas. Dhe kjo ka qënë që e ka detyruar aleancën të hapë zërë, të ngrej zërin, të thrasë qytetarët në ndim, dhe këtu u përleshën antarët aleancës dhe u përleshën qytetarët me policinë. Besoj që ka pasur informacion, ka pasur foto, ka pasur kronika, me gjithë shumë të pak të në televizionet që transmitojnë. Më vjen shumë keqë që qytetarët shqiptarë që jetojnë në vëndet të tjera të botës, nuk arrin të marrin informacionin e duhur. Dhe po të shikosh edhe informacion, duke u nisur nga kjo që marrin informacion shumë pakët, edhe reagimi është i pakët. Unë kam qenë prezente këtu përveç familjes time që ka qenë shumë e lidhur me mbrojtjen e teatrit, por kam qenë prezente dhe kam arritur të shikoj çfarë ndodh dhe çfarë transmeton media. Ata që nuk jetojnë këtu, në Kanada, Amerika janë shumë larg. Plus edhe ajo distanca e kohës e bën që mos janë shumë të mirë informuar për ato që ndodh. Po dëgjosh mediat kryesore, ato që transmetojnë edhe me valë satelitore, nuk arrin të kuptosh asnjë gjë se çfarë ndodh këtu. Dy janë argumentat kryesore me të cilat qeveria bën propagandë. Ky është mendimi im. E para që kjo është një ndërtesë karakatin, nuk ka histori, përkundrazi, ka një histori të shumtuar, dhe e dyta është fakti që njerëzit që po e mbrojnë këtë janë të lidhur me PD-n. Çfarë argumenti keni ju kundra kësaj? Unë personalisht kam qenë asnjëherë antar asnjë partie, por në shesh kam takuar njerëz që janë nga gjitha llojet e partive. Im vla, nuk duhet të flasim për familjet, po për hirtë të së vërtetës edhe për të qënë transparent, im vla ka qënë në fidhime të kësaj proteste dhe unë kam një informacion, do shta më të madhë pikrish për këtë arsye, se kam 20 vjetë që e ndjek që është në teatrit në përmjet kësaj linje familjare, nuk është antarë, nuk ka qënë kur antarë asë një partije. Pastaj, dhe si kur të ishte, ku është problemi madhë këtu? A është qeveria e një partije të faktuar? Pse të mos jetë dikush që kërkon të mbrojë teatrin në një parti të caktuar, për hir të së vërtetës, por jashtë në shesh kanë ardhur qytetarë, kanë parë njerëz që unë i di shumë mirë që janë socialistë. Në votimet e fundit kanë qenë pro Parti Socialiste. Gjithçka ka ndryshuar me mënyrën se si po vepron qeveria, si po sillet qeveria me kulturën shqiptare. Tu dalim te pika e dytë. Çfarë do thoshit për karakatinën? Shikoj, unë edhe ti jetojmë në Toronto. Për mua një nga kënaqësitë më të mëdha është të shkoj pi një kafe te Distillery District. E kam edhe atë Starbucksin aty afër, për convenience, e kam. Por ama kur dua një kafe të qetë, të bukur, në një ambient të këndshëm, shkoj në një zonë si që është distillery. Tek e fundi distillery, aty prodhoi alkohol. Dhe ata e kanë mbajtur, e kanë konservuar dhe e kanë tani një qendër shumë të rëndësishme, kulturore, artistike, biznesi, një vend për evente sociale.
pse të mos ketë Shqipëria, të tilla ndërtesa, të tilla vende ku ne ti përdorim, qoftë edhe për këtë pelegrinazhin social që ne vim për një koncert, për një shfaqje, por edhe për të dëshmuar historinë tonë, dakord, këtu janë bërë gjyqet e komunizmit, këtu janë dënuar njerëz. A nuk duhet treguar kjo histori? Apo jo, a nuk duhet treguar kjo? Unë them që dhe piramida, që është një rangall sot, që është një karakatin, që për qëllime të caktuara e kanë lënë se nuk ka arsye të lihet ashtu, edhe ajo duhet të jetë funksionale. Dhe ajo ka rolin e saj. Po ti më merr dhe më sjell një bunker të shpifur këtu, në mes të Tiranës që nuk ka ekzistuar dhe më bën muze, dhe kjo ndërtesë nuk duhet të jetë muze. Kjo ndërtesë nuk duhet të ekzistojë, po ky teatr është funksional, nuk ka arsye thjesht ta bësh muze. Ky është funksional, ne kemi parë shfaqje këtu. Do të them flas shfaqje këtë verë, nuk po them përpara. Jam arkitekt me profesion, projektues e zbatues. Më shumë jam i profilizuar, po themi, duke patur parasysh punën që kam bërë, i profilizuar për si arkitekt teknolog. Do të thotë jam njohës i mirë i teknikave të ndërtimit, edhe i materialeve të ndërtimit. Pjesë të diplomës kam pas edhe këtë objekt, sepse unë kam bajt diplomën e kam mbrojtur me zonën historike të Tiranës. Edhe duke e njohur edhe si objekt, ju bashkangjita protestës së artistëve që në fillimet e veta, sepse kisha një uri të mira lidhur me objektin dhe më dukej e habitshme, çudi se si kryeministri apo edhe dokumenti i institucionit të ISTN-s e paraqisin si një objekt që ishte gati në shemje. Dhe që ditët e para, kur kam ardhur, kam thënë që kjo objekt ka thjesht nevoj për mirëmbajtje, asnjë gjë tjetër. Treguesi kësaj është dallimi midis teatrit eksperimental dhe teatrit kombëtar, duket qartë neglizhenca e institucionit lidhje me këtë hapësirë apo me këtë objekt dhe krau tjetër i cili është kujdesur shumë mirë, është i njëjti objekt i ndërtuar në të njëjtën kohë me të njëjtat problematika dhe duket dhe gjithçka dallohet dhe me sy domethënë. Si arkitekt e reni, juve jeni bashkëngjit një proteste që dominohet kryesisht nga artistët, por edhe qytetarë të ndryshëm. Çfarë vlerësoni te kontributi i tyre në mbrojtje të teatrit? Kjo çështje është rritur, është nuk është më çështje e teatrit, është çështje diçka më tej, por dhe në grupimet e para të njerëzve që janë bashkuar kësaj proteste, janë njerëz të ndryshëm, njerëz që i përkasin niveleve të ndryshme, shoqërore, profesioneve të ndryshme, etj. Etj. Dhe që në fillimet e veta ne kemi bërë një organizim të mirë, apo se shumë të mirë dhe ta që e unë, që çdo grup, si pas profesionit, bën punën e vetë. Dhe kështu ka funksionuar dhe ecën më së miri Alianca për mbrojtjen e teatrit, po e quaj. Robert, përveç se një, si thua, një zëdhënës si shkëlqyer i kësaj kauze, juve jeni angazhuar dhe fizikisht në mbrojtjet e teatrit. Jo vetëm në atë përballjen me policinë në Korrik, por ju shikoj që juve e gdhini këtu her pas here bashkë me njerëz të tjerë. Më tregoni pak për këtë përvojë. Po në fakt, nuk ishte asnjë mënyrë tjetër se si ne mund të arrinim që gjithë këtë kaos, e cila ishte në një lloj kuptimi në planin teorik, në protesta përjafshme, përditshme, plani i angazhimit fizik dhe 24 orësh ishte një provë që ne këtë kauz e kishim me sinqeritet. Dhe në fakt, kjo simbolik ngjiti shumë ke njerëzit dhe ka shtuar shumë mbështetësit tanë që e kanë kuptuar që këtu nuk bëhet fjalë për një kauz ku dikush do nxjerr në një përfitim, si që jemi mësuar të shmë me në përgjithësi me kauzat në Shqipëri, cilat herë mbas herë rëshkasin, si rezultat i mungesës shoqërisë civile cila dominohet nga shteti me pagesat që jetë. Kjo kauz vërtetoj komplet kundër, që nuk është e kapur nga asnjë forcë politike, është një kauz e sinqertë, është një kauz e cila përfshin shumë njerëz, përfshin shumë krah politik brenda, në thelb përfshin qytetarin. Kjo kishte nevojë për një provë fizike për ta komunikuar këtë mesazh dhe ky mesazh u mor nga publiku dhe nëse ne do bënim një rezumë me një përmbledhje, do shifnim që mbas datës 24 korrik, mbështetësit tanë janë shtuar, qoftë në rrjetet shoqërore, qoftë edhe në shesh, dhe përveç asaj, kjo nga bërë, ishin vetë qytetarët që ne na, mbas 24 korrikut, na detyruan të na jepnin mbështetje financiare, në mënyrë që ne ta vinim punë të atër kontarë. Bërë një peticion rreth 60 veta, na e dorëzuan, ne deri në atë pikë ishim pak të
tu latur, sepse nuk ishim, nuk kemi një organizim juridik, themi, dhe kishim përgjegjësi për legët që do merrnim. Dhe këtë e morëm tashmë si përgjegjësi dhe që nga ajo ditë, nga 24 korriku, nuk i mbajmë mend shfaqjet, po janë mbi 20 që ne kemi vënë, nuk i kemi vënë skem, kanë ardhur të gatshme, por së shpejti do fillojmë një produksion që do ta prodhojmë vetë dhe do ta vëmë në sallën e teatrit kombëtar. Pra është një kaos që kam përshtypjen se i përfshin të gjithë, përfshin shumë pjesën artistike, përfshin pjesën shoqërore, përfshin demokracinë në Shqipëri dhe përfshin funksionimin në thelb të vetë shoqërisë. Për mua, kjo kaos është e vetmja ku të gjitha palët janë bashkuar për një qëllim përbashkët për ta mbrojtur teatrin. Qoftë edhe pjesë të ndryshme politike dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe mbasi është modeli i parë në Shqipëri që kështu duhet bërë për çështje të rëndësishme, mund të jetë një ndarja e detit, nuk e di. Gjëra që prekin në thelb demokracinë shqiptare, kam përshtypjen se pjesët pozitive të gjitha krave duhet gjejnë forcën dhe kurajën për të ulë bashkë dhe për ta imponuar ata zgjidhjen dhe jo thjesht liderat që ndajnë thjesht vendimarrjen. Them që kjo është një formë shumë e mirë i të bërit opozitë. Cila ka qenë kostoja juaj personale me këtë kaos? Është pyetje e vështirë kjo për të përgjigjur, jo se ndjejmë. Mjafton faktori kohë. Edhe dua ta mbyll vetëm këtu sepse nëse do të filloj të radhis do duket si diçka që ka marrë mbi supe, diçka që se mbaj dot. Ne do bëjmë një pyetje konkrete, jeni armiqësuar me njerëz të tjerë? Ju ka armiqësuar pjesëmarrjen në këtë kaos? Në fillimet e mia ka qenë shumë e vështirë. Dhe me thënë, njerëzit edhe janë të çuditshëm, dhe me thënë. Kur filloj dikush i afërm të thot fjallën tjetër që punë ke ti, e tjera tjera. Pas taj të bëjnë dhe një analizë, tuk e të thënë që kjo gjë nuk betë, do të në qofë se nuk arenë politika në konsensus. Kështu që ti përballë ke të gjithë politikën. Pastaj kur ti bën një marrëveshje të mirë me njërin krah politik që ne deri tani na ka ndihmuar dhe ka qenë shumë korrekte me ne, të vazhdojnë dhe të thonë që tani e humbët ju që bëhet të përflasin. Të fillojnë, domethënë bëjnë një analizë dhe një nxjerrin argumente të pa bazuara dhe interpretime që vërtet na pengojnë në atë çfarë bëjmë ne, nuk na ndihmojnë. Megjithatë, plus dhe pjesa pastaj kur thuhet që ai e ka ndarë mendjen, kjo edhe të aceron, që kështë edhe këto të vinë. Po tani të vinë edhe nga njerëz që si nje fare, të kanë parë diku e thonë, ti e nga, ose thonë, kur do shë me teatri. Edhe kështu për pësoni goditje, sepse duhet të fillosh pastaj të argumentosh, dhe, sepse ka dhe një gjë tani. Ata njerëzit, kushdo qoftë, i thjesht që se ka idenë fare se çfarë është teatri, ose çfarë është i objekt, ose çfarë po bëjmë ne këtu. Mjafton të kuptojnë që disa njerëz aty kanë 2 vjet që po mundohen të mbrojnë një godin apo një... Duhet, jo vetëm kaq, po duhet të thoshin në fund të fundit, ore, edhe si kur keq ta kenë këta, me këtë qëndrim që kanë bërë, me këtë sakrificë që kanë bërë, bëhu me të pamundurin, sepse ne nuk kemi as ushtri, as polici, as vull, ne jemi disa njerëz që qytetarë thjesht. Po ti Berti, si e ke ndjerë? Ilir, të them të drejtën, jo vetëm që nuk jam armiqësuar, por më janë shtuar shumë miq. Pjesën e vështirë nuk e kam parë me njerëzit të cilët janë të hapur për të parë argumentat, cilat janë pro dhe kundër. Njerëzit të cilët, për shembull, brenda familjes, po themi, njerëz të afërt, të cilët nuk janë të përfshirë në çështën dhe nuk e dinë se çfarë ndodh me teatrin, por thjesht kanë marrë informacionin e qeverisë, më ka rastisur që të jenë kundër me pa e ditur se për çfarë bëhet fjalë fare. Fare dhe kanë luajtur vetëm politikisht atë që thotë qeveria, u takuam me opozitën, u takuam me këtë, folëm me atë dhe këtu e kanë mbyllur argumentin. Pa u thelluar pse ka ndodhur kjo. Dhe mbi gjitha nuk kanë kuptuar pjesa e këtyre njerëzve argumenti shpirtëror që është brenda. Dhe cili është qëndrimi ynë koherent në lidhje me këtë çështje politike. Pra, ne jemi profesionistë, po na shëmbej shtëpia, ne kemi shpirtin që duam ta ruajmë këtë, dhe ne kemi moralin në çfarë lidhje mbajmë me politikën. Dhe gjithë secili nga ne është përgjegjësi vetes vet. Pra unë mbaj qëndrim me veten time, nuk mbaj qëndrim me politikën. Llogarinë kam me veten time. Në pjesën më të madhe të shqiptarëve,
e heqim nga vetja, e lëm diku aty dhe thot, i thot politikës ma zgjedh ti. Dhe askusht nuk merr përsipër të zgjidhë hallin e vet. Demokracia është zhvilluara, veprojnë ndryshe, njerëzit janë aktiv, njerëzit kërkojnë, prandaj dhe kanë shkuar aty ku kanë shkuar. Ne kemi përgjegjësi për veprimet tona dhe veprimet tona kush janë? Ne deri tani kemi mbajtur në këmbë. Ne e dhamë një shembull, por kjo nuk do të thotë që ne duhet t'i japim shembullit me pafundësi dhe të tjerë thonë bëj edhe një herë, bëj edhe këtë, se na kërkojnë si grupe të gatshëm. Shko ke këto protest, bëj ajo. Nuk është kështu. Njerëzit duhet dalin dhe gjithë secili të mbrojë ato interesin që ka dhe gjithë bashku ndikojmë ke politika aktive. Ju falenderoj shumë për kohën dhe për këtë ndihmës të vyre që jepni për kulturën, por edhe për qytetarinë shqiptare dhe ju premtoj se do të jemi vazhdimisht me kamerën tonë në përkrahje të kësaj kauze. Faleminderit. Faleminderit.